Një zedit bur për Duleman Karajnë kërcenuës i ministres Ingrid Shulli. Gjyshtari gachëm i gjykatës të tiranës Agim Bendo vendosi i sot në mezdi që si ma sigurie për ish gazetarin Duleman Suleman Karaj të vendosë arrest më burg me një zedit afat. Gjatë këti afati duhet të njësë procesi gjysorën dhe e ti ose në të kundërtën, arresti në burg mund të shtyet. Prokurori që kërkoi këtë masë sigurie për Karajin, prokurori i prokurisë së përgjithshme Blerim Tominaj, si fakt të akuzës paraqiti konkluzionet zyrtare të hetuesve dhe policëve kriminal, të cilët pas një pune zbuluese duke krahasuar shkrimin e letrës kërcënuese me një mosur tjetër të shkrimit të Karajit, dolën në përfundimin se është e njëjta dorë, ajo e Duleman karajt. Ky i fundit nuk e ka pranuar akuzën se është autori i letrës kërcënuese me plumbin brenda në zarf drejtuar Shulit, ndërsa hetuesit thonë se gjatë pyetjeve në hetuesi vet Karaj ka pranuar se është autori i kërcënimit ndaj Shulit, pasi ky i fundit nuk e kishte mbështetur në disa projekte. Prokurori Tomina i tha se para asnjë si ças Karaj nuk është ndjekur në gjendje të lirë. Derisa gjithçka u sqarua dhe u arrit konkluzioni përfundimtar dhe sot u kërkuar për të arrest në Burg, mashtu u pranua dhe nga gjyqtari Agim Bendo. Nëse gjatë procesi gjysor do të vërtetohet që autori i letrës me kërcënim për jetën ndaj shulit dhe familjes së saj është me të vërtetë ish menaxheri i reklamës Duleman Suleman Karaj, atëherë ky fundi duhet të përballet me një dënim që shkon deri në 5 vjet burg.